Vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare dhe fshehje e asgjësim të kufomos i kryer në bashkëpunim janë akuzat që rëndojnë ndaj Hygerta, Hysen dhe Amarildo Metës. Tre fëmijët e 49-vjeçarit Pëllum Meta ula në burg pa fat këtë të hënë nga gjykata e Durrësit, ndërsa në sallë dhanë edhe dëshmitë e tyre. Nuk ka shkak fare, nuk e kam bërë unë. Të flas ai që e ka bërë. Kam parë që motra e vogël ka qelluar baban. Motra ka patur konflikte. Një nga arsyet ishte se donte ta fejonte me zor dhe kishin debatuar shumë herë. Kjo është deklarata 24-vjeçarit për ngjarjen e 10 shkurtit, ndërsa ka ndryshuar qëndrimin e tij duke mohuar të jetë autori i krimit të rënd. Sipas tij, marrëdhëniet me të atin nuk kanë qenë të mira. Ku kemi lind? Banuese? E pranishme në seancë, 19-vjeçari Hygerta Meta e ka pranuar autorsinë e krimit të rënd. Motivi sipas saj ishte fejesa me mblesëri. I thash jo për fejesën në 10 orë dhe patëm një incident te bombula e gazit dhe u tremba. E preu bombulën dhe refuzoi ta rregullonte, ndërsa pata frikë se do të më vriste. Në fund të janarit kom nguli sërish te fejesa. Më kërcënonte mua dhe maman se do të na vriste. Në fesën e Bajramit e qelloi fort mamin kur ishte pa mendje, në zemër dhe e ka rrahur në prezencën time. Unë jam fëmija i katërt dhe ai gjithnjë ashtu ka qenë i dhunshëm. Nuk e kemi denoncuar nga frika se mund na vriste ai ose mund të paguante dikë tjetër. Do t'ju vras të gjithve dhe me tritol, thoshte. 19-vjeçara deklaroi edhe momentin e krimit në një nga dhomat e shtëpisë në Shën Blash. Unë e dija që kishte armë, erdhi babai nga puna, ra për të pushuar, ishte me kurizë dhe mora armën, ja tregova. Kur më tha se ku shkon me të, i thash çon në këmbë. Ai më tha ik andej. Unë e qëllova pas kësaj. Isha 2 metra larg. Ndryshimi i deklarateve të akuzuarve do të shoqërohet me hetime të mëtejshme tha avokatja e caktuar kryesisht nga shteti për dy nga të akuzuarit, Hygerta dhe Amarildo Meta. Do vazhdojnë hetimet. Do vazhdojnë hetimet sepse prokuroria ka sjell caktimin e mas sigurimi duke akuzuar për nenin 303 dhe jo për vrasje, që do thotë fshi 303 fshi e kufomës së bashkëpunim. Atje janë bërë dy deklarime kontradiktore. Në këto kushte ka vend për hetime të tjera shtesë, janë çështje qërpet i përket organit akuzës. Ndërkohë ëma e tre fëmijëve Blerina Meta ka shkuar pranë familjes së saj në fshatin Gjorm të Kurbinit. Disa vite më parë nëna e Blerinës ka vrarë vjehrën e saj dhe plagosi bashkëshortin pas një konflikti në familje. Ngjarja ka ndodhur në vitin 2010, ndërsa për krimin në Shën Avlash, babai i Blerinës Baftjar Tuga jashtë kamerës u shpreh se gjithçka do ta dëshmojnë përpara organeve të drejtësisë.